Generali con poveri. Shpejt do të arrim, besoj, konsenzusin e përbashkët, jena banu mjaft, nuk është pjekuri, as nuk është maturi, as nuk është interesi qytetarë, as kush nuk ka drejt fakt, as t'i mbajt blokur qytetarët tonë, në levizjen e lirë, liberalizimin e vizë, në njëtë e kohë dhe në procesin e integrime drejt bashkimit e Evropian. Jemi duke punuar intenzivisht me kolegët e partive tjera, në njërën që të evitojmë një keqkuptim i vogël, cilën javën e kaluar e dini është për çështja e temës, besoj shpejt do të kalojmë atë, dhe njëtë në kohë jam shumë optimist se gjatë këtyre ditëve shumë shpejt, do të kemi seancën edhe çështja e shënimi e të kufirit me malin e zi do të përfundon. Edhe kështu është dash mati të përfundoj, edhe duhet të përfundoj. Edhe do të përfundon, në fakt. Mënësi më mbajt, mbrena këtyre ditve shumë shpejt, ka mënësi me shku javën tjetër, po aje së shkuar jemi duke bërë është që mos bëj gabime cilat jemi duke i bërë, si që bëmë javën e kaluar. Gjithë jemi qytetarë të Republikës Kosovës, jemi krenar me këtë vend sovran, si Kosovën, edhe njëjtë në kodë gjithë kemi obligime, Levizia Lirë e qytetarë i përshin gjithë qytetarë pa dallime etnie. One besoj se do të kemi reflektim çdo komuniteti, edhe njëjtë në kodë ne bashkarisht do të vim bendimare e cilën ta përfundojmë ratifikimin e marveshës me malin e zi.